Kopësh, kush është në jugën kopësh? Bloku i banimit në Bulevardin Bajram Curri pranë Pallatit me Shigjeta është rikualifikuar plotësisht, duke nisur nga sistemimi i rrugëve, krijimi i këndëve çlodhëse dhe ndërtimi i këndit të lojrave për fëmijë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, teksa përuroi përfundimin e punimeve, tha se ky investim tregon se Tirana funksionon vetëm me punë, shpresë e optimizëm. Unë besoj që pas 4 viteve të gjumit, gjithë kemi kuptuar që Tirana nuk funksionon me punëtor dhe me burra motra, Tirana funksionon vetëm me punë, me shpresë, me optimizëm. Edhe besoj që vetëm duke qëruar çdo ditë nga një punë, nga një problematik, siç ishte kjo pellgaçe këtu dhe kjo kënaqësi që kemi pasur te pallati me Shigjeta, dhe kjo situata s'pak e këndshme ku fëmijët s'kishin një hapësirë duke rikthyer në një hapësirë, unë besoj që vetëm kështu mund të ecim përpara. Kryebashkiaku Veliaj tha se çdo vit do të rehabilitohen 50 bllokë banimi pasi është koha të ecet përpara. Ne kemi një premtim publik që çdo vit ne do të rehabilitojmë 50 bllokë banimi. Tirana ka qindra të tillë të cilat kanë nevojë që të sistemohen, por duke punuar çdo ditë nga një është mënyra se si ecim përpara. Duke bërë logje, duke penguar njëri tjetrin, duke sharë, duke u marrë me punë të kota, vetëm humbasim kohë. Velia u kërkoi qytetarëve të Tiranës që të zgjedhin administratorin e tyre dhe të bashkëpunojnë për përmirësimin e jetesës në komunitet.